mori ftesë për të qenë pjesë e Big Brother VIP. Çiljeta Xhilaga zbulon arsyen pse nuk pranoi. Këngëtarja Çiljeta Xhilaga ka realizuar së fundmi një bisedë virtuale me ndjekësit e saj duke zbuluar më shumë detaje nga jeta që ne nuk e dinim. Për të ditur që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nuk ka munguar as pyetjet rreth reality show Big Brother. Ndër të tjera, Çiljeta ka treguar se ka marrë një ftesë për të qenë pjesë atij formati, por nuk ka pranuar duke thënë se i shijon më shumë shtëpia e saj. Në fakt e mora një ftesë, por më shijon më shumë shtëpia ime, ka thënë Çiljeta. Ndërsa pyetjet se çmendim ka për Ariola Demirin, ajo ka thënë: "Ariola është një super mama, mendoj unë, dhe mund ta fitoj," ka thënë Çiljeta.